Ekipi i Shkupit ka shënuar fitoren ndaj Renovës në kuadër të javës së 11 në elitën e futbollit vendor. Ndeshja midis së dy skuadrave më të mira të momentit në ligën e parë në program është zhvilluar sot në Çajër. Vendasit në fillim të pjesës së dytë shënuan gol përmes futbollistit Sundaj Adetunji, ndërsa pak më vonë shënuan edhe golin e dytë përmes futbollistit Fredi Alvarez, kurse golin e vetëm për Renovon e shënoi Burhan Mustafov. Ndërkohë pesë takimet e tjera të javës së 11 do të zhvillohen gjatë ditës së diel. Dallohet përballja në mes Shkëndijës dhe Rabotniçkit në Teton, ndërsa jo më pak interesant është takimi në mes Makedonia-Gjorgji Petrovi që drejtohet nga trajneri Rimo Arenda, Bajrami dhe skuadrës së Struga Trim. Shumlum. Në sfidat e tjera, Pelisteri sfidon Bregallnicën, Borreci përballet me Akademia Pondevin, ndërsa Skopje takohet me Tigveshin. Të gjitha ndeshjet e javës së 11 do të nisin në orën 14.